Sipas statistikave të policisë së Kosovës, gjatë vitit 2020, numri i rasteve të lajmëruara të dhunës në familje është 2069. Mos u friksoni të kërkoni ndihmë, pavarësisht sa e vështirë mund t'ju duket. Ndihmën e keni në dispozicion në 192 ose 0800 19 99. Policia e Kosovës, në shërbim të të gjithë njerëzve në Kosovë.